ngushtimi i vaginës është kërkesa pak më e çuditshme që u kon. E bëni? Po, e bëjmë, po është pak kërkesa e çuditshme. Edhe pse unë nuk po e marr shumë trendi për më bo qaq shumë edhe qaq me te pru, do me thonë, femra duhet me qenë e kuptoj, me ndalë nështë ta pak plakjen, ndoshta edhe pak me mbetë naturalitet. Dalimi mes filerit edhe botuksit është që fileri jep volum, do me thonë, kur injektohet fileri ka volum brenda ti edhe është acid hyaluron, kurse botuksi është toksin, është botulin toksin, që nuk ka shumë, të thonë, nuk ka asnjë pikë ngjashmëri me vete, ka dallim të madh, përveç se për shembull botoksi ta rigjeneron muskulin, kurse fileri t'i jep volum në muskul. Prandaj ka edhe dallim, po sa është in edhe trendi për kohët e fundit është, e vërtet është, shumica e vajzave sot kanë një kërkesë, unë jam kërkuar më shumë. Boost 90% që kërkuan, po ka edhe shumë, shumë, shumë pjesë tjera që kërkohen më bojën molza, jaw lining, rritja e vetullave, me botox, heqja e rrudhave të ballit me botox, heqja e rrudhave në sy me botox. Do me thonë, rritja e vetullave bëhet me anë të botoxit? Po. Edhe molzat? Molzat bëhen me filler. Vajzave linda apo janë që të kenë buzë sa më të mbushura, po shkojnë nga ato ma naturale, sepse ne po shojmë lloj foto në internet, disa po janë apo ju vinë me fotografi në klinik? Me fotografi të vjen puna e gjoksit ose puna e viteve. Ka ma shpesh, për shembull, ja kom po një vajzës, vjen me foto, unë po kom qef mi bo qështu, nëse ka mundësi mi u bo në suazat që asa i bohëm, po nëse nuk ka mundësi mi u bo, na i tregojmë që nuk ka mundësi me të bo. Po që kërkohet ma shumë... Nerveja po vinë edhe burat, kam shumë interes di. Po, edhe për gjinisë ma shkollore është që kërkohet. Se këj bali po duket që shumë po drejtohet. Balin po drejtohet, po bohen këto rrudhat të zona e syve, huna, po edhe djemë. A është më vështirë me punu në këtë aspekt me burat apo me gratë? Në estetikën tonë nuk punoj me meshkuj, kërkesa është për dy palve, po nuk... Me aqë sa mba një mend, po du me ditë për juve dyjave, cila ka qenë kërkesa më që diqme që ju ka ardhë, ndo një klienti e? Femra lypë gjithë shka, munoj me analizu. Ngushtimi i vaginës është kërkesa pak ma e që diqme që u konë. E bëni? Po, e bëjmë, po është pak kërkesa që diqme. Dë më thonë, për kur ti të regon, dikuj ti vjen që di. A e panë. Pak njerëz e din që bohët, po është pak kërkesa e çuditshme, a vite, gjoksi, buzë, molzat, jo në bohët, dhe më thonë, normal, si kërkesë normale. Edhe pse unë nuk po e marrë shumë trendi për më bo qaq shumë, edhe qaq me te pru, do me thonë, femra duhet me qenë, e kuptoj, me ndalë nështë pak plakjen, ndoshta edhe pak... me mbetë naturalitet. I këshillën, kur vinë, ndoshta me... kërkesa ekstreme, po më ndoj për tek buzë, tek molzat i shillën, për masën sa duhet aplikohet, apo janë disa të cilat nuk të gjojnë fare dhe vetëm donë që buzë të tyrat jenë të për të tyra? Unë është ta në njërë direkte, nuk më imi thonë që ti duhesh pa tjetër me bo qëta, që është pëtëm unë, se unë duram ja për mos me bo ajo në njërë ekstreme me herën e parë, që kërkanë se buzë për shambull bohën 0.5, 0.7, normal, hira e parë është normal mi bo. Po kër kërkan ma shumë prej një parë buzëve të vogla dhe mi bo një parë buzë shumë në dhaja, i thamë duesh marrë me dy seanca. Arsua është që leta shë një herë vetën me gjysmën e materialit herën tjetër, dhe nëse ka kërkesa ajo më mbush edhe një herë tjetër, vjenë, unë nuk kom e dalë prej lokalit, që atë jam në klinikë, kështu që shumicën e herave kërkoj me najtë vajzat në naturalitet, jo me dalë shumë prej vetës, jo me ndryshu shumë. U edhe kamera, pak photoshopi, pak po e ndres. Face app është... Face app e u bo si me hunger book. Tash nuk publikohet asë një foto pa ju njëra të në face app. Nuk besoj që ka në telefon, dhe dikuj që nuk e ka qëtë aplikacion në telefon.